Gjykata, konform njeni, 363, paragrafi 1, pika 1.3, të pandjehurin e liron nga akuza, për shkak se në pajtim me rjedhën e procedurës penale, nga provat personale dhe materiale të vlerësuara nga gjykata, nuk është provuar se i pandjehuri ka kryer veprën penale për të cilin akuzohet. Për dispozitivin e dytë, të akt akuzës, pengimi i personi zyrtar nga njëni 409, paragrafi 1 KPRK-s, refuzohet akuza, sepse kodi penal për veprën penale, si pas këti dispozitivi, përcakton dënim me gjobë dhe me burgim dhe në 3 vite burgim. Me qenë se, si pas atë akuzës, vepra penale është kryer me datë 10/8/2016, e njëta vepër është parashkruar me datë 10 gusht të vitit 2022. I pandehuri lirohet nga shpenzimet e procedurës penale dhe paushallit gjyqësor, dhe këto shpenzime bien në barë të mjeteve buxhetore të gjykatës. Pas analizimit të të gjitha provave personale dhe materiale që ka pasur në dispozicion, gjykata ka konstatuar se nuk është vërtetuar gjendja faktike se në dispozitiv të aktgjykimit. Ashtu që mungon vërtetimi për sekuestrim të sendeve, me të cilën gjykata do të vërteton të faktin se i pandehuri ka kryer veprën penale për dorim i armës nga njëni 375 paragrafi 1 i KPRK-s. Po ashtu, nga deklarimi dëshmitarëve në seancat e shqyrtimit gjyqësor, asnjëri nga dëshmitarët në dëshmitë të tyre të dhëna secili prej tyre nuk e ka inkriminuar të pandehurin si kryes të veprës penale që i vjet në barë. Po shpallja gjykim lirues ndaj të mbrojtërit tim zotëri Glauku Njufca, lidhur me akt akuzat për përdorimin e armës apo mjetit të rrezikshëm. Konsiderojmë që ky vendim ka qenë i mirëpritur edhe nga ana e mbrojtjes dhe në përputhje edhe me bindjen tonë se klienti im ka qenë i pafajshëm lidhur me akuzën e përdorimit të armës apo mjetit të rrezikshëm, e konsiderojmë se vendim të drejtë dhe në përputhje edhe me gjendjen faktike të cilës i mungojnë provat dhe argumentet me të cilat do të vërtetohej e kundërta. Fatkeqësisht, ky proces gjyqësor ka filluar, domethënë, që nga viti 2016, tashë 8 vite. Lidhur me këtë vënesë, përgjithësia është e prokurisë dhe po ashtu edhe gjykatës. Normalisht që është nuk është në interesin më të mirë të asnjë personi, andaj që konsiderojmë që vendimi i sodit e tha drejtësinë për të cilën është shpallur i pafajshëm dhe është një garantë se drejtësia është bërë.